Pa koment. Pa koment. S'ki koment, nuk po do me na S'kam, ja, s'kam koment. Në rregull, po nëse naj vojzë po e sheh videon edhe don me të shënu me të gjetë. S'kam. Okej, në rregull, i ndrum. Jam. A je lidhje? Po, jam. Po, na fal, ty s'kallxuhe me fillim. Apo më tregon një dallim mes femrave gjilanase dhe këtyre ferizajase? Nuk e di, mu... A i don femra shqiptare a jo? Po mu janë njësoj. Njësoj, si gjilanase, si tujt, femrat. Vetë shqiptare lënja. Po, shqiptare tjetë. Në rregull, apo më tregon sa je xheloz ti ose realisht a je në kërkim të fortë? Xheloz nuk jam fort, s'jam që shumë xheloz, po. Si duhet jetë femra ideale për ty? Ah, aty pa koment. Pa koment. S'ki koment, nuk po do me na S'kam, ja, s'kam koment. Në rregull, po nëse naj vojzë po e sheh videon edhe don me të shënu me të gjetë? S'kam. Okej, në rregull, i ndrum. Jam. A je lidhje? Po, jam. Po, na fal, ty s'kallxuhe me fillim. Po të thash s'po të shoh unë. Anë, jo, s'ka problem. Jo. Kërkojmë folje. Përshëndetje. Shkor, përshëndetje. Si je, mirë? Mirë, ju jeni mirë, si jeni? Po. Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga jeni? Unë jam prej Gjilanit. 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 Pse je sot në Ferizaj? Veç kom dorë, ku më shutit. Jetoni në Gjilan apo diku në mërgim? Jashtë. Cilin vend je? Kasim Berlin. Berlin? Po. Apo më tregon tash sa vite e ke lëshu Gjilanin për Berlinin? Që ke 25 vite kom lëshu. 25 vite. Po. Pse? Cilat? Apo arsyeja e luftës? Arsyeja e luftës, në atë kohë, prindit kanë shku jashtë. Rregull, i nderuar. Sa shpesh po vjen tash në Kosovë? Si vjet ku marrë dy herë. Dy herë? Dy herë. Jemi në muajin e 5. Edhe muajin e 4 më konë, tash prapë. Prill, maj, do më thonë? Po, ku marrë, po. Pse ka shpesh? Prapë, kjo është i verës apet ve. A po më tregon pse vjen kaq shpesh? Më pëlqen, veni jem. Të pëlqen? Më pëlqen. Je i lidhur do më thonë me Kosovën pavarësisht që je tash e 25 vite. Shumë, shumë. Në rregull, unë po du me të pyet pak për femra shqiptare. Unë as nuk po të shoh kur gjë s'po të shoh. Unë as që s'kam. Në rregull. Po. Femra shqiptare si i vlerëson? Varet. Varet. Varet, qysh. Okej. Ti the që je nga Gjilani edhe je tash sot në Ferizaj. Apo më tregon një dallim mes femrave gjilanase dhe këtyre ferizajase? Nuk e di, mu... A i don femra shqiptare a jo? Po mu janë njësoj, njësoj, si gjilanase, si tujt, femrat. Vetë shqiptare lënja? Po, shqiptare tjetë. Në rregull, apo më tregon sa je xheloz ti ose realisht a je në kërkim të fortë? Xheloz nuk jam fort, s'jam që shumë xheloz, po. Si duhet jetë femra ideale për ty? Ah, aty pa koment. Pa koment. S'ki koment, nuk po do me na S'kam, ja, s'kam koment. Në rregull, po nëse naj vojzë po e sheh videon edhe don me të shënu me të gjetë? S'kam. Okej, në rregull, i ndrum. Jam. A je lidhje? Po, jam. Po, na fal, ty s'kallxuhe me fillim. Po të thash s'po të shoh unë. Anë, jo, s'ka problem. Jo. Kërkojmë folje, na fal. I nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi që u takuam. Gjithashtu. Ditën.